Jena në zyret e Infokusit. Mendoj që këto emisione i duan popullatës tonë, sepse ka momente që secili t'i tregojmë pak më popullorçe. Unë mund të them deri se është dita e gëzimit tim më të madh në jetë. Sot informacione merr çdo ditën, mirë po kuptim e ki vështirë mia. Mbajt që kushdo që po vjen në qeveri e ka qëllim me marrë ky popull budallëqe. Ne kemi të shumë një rast fantastik për me shku në kampionat evropian. Kjo nuk na fal. Kur nuk mundet Albin Kurti marr nivelin e një ushtari të ushtrisë qendrore të Kosovës më i vogël në Kosovë. Sa më paraqiku për një rol caktuar, nuk e kuptoj, apo do nuk arrij me kuptu. Shpeshherë na vjen me u kthy në kohë Macedonia këtu, stan shumë popull. Mos ki papi sot. Ai kon ai trigim, po më ai pjesa që kam më shumë të emocionuar.